Kjo është gjë më e thjeshtë e mundshme. Merr një kolegen ton ose një gazetare të stafit, vishë këndshëm, lëre vetëm të pikë kafe në një lokal dhe do shohë se si dhunohet vetëm nga pamjet. Shqiptari nuk ka mësuar akoma syun, do të mësoj gjërat e tjera. Juve jeni një fotografi së bukur, a keni parë që këto femra kanë vështirësi të ecin përpara ose duhet të kalojnë në përca shtigje të cilat shumë. Kemi për shembull rastin e Weinstein, i cili u akuzua për abuzim seksual me gjitha këto aktore. A ndodhet në Shqipëri kjo? Nëse do e llogarisim, nëse do flasim për pjesën e fotografisë, pjesa më e madhe kanë kap aparatin për të panë në shalin. Ndërsa përsa i përket femrës në tërsi, është një rregull i pashkruar. Në studio femra, modeli femra është zot. Dhe tjetra, tek ajo që tha Oriola, e ka thënë Naim Frashëri, femra nuk zbukurohet shumë për meshkuj, zbukurohet kundër femrave të tjera. Dhe kjo është lufta që ekziston në Shqipëri. Për të mos harruar gjën më kryesore që kemi ne si popull, që të dalë kjo që më pyete. Jemi popull maskil. Jemi maskil deri në vrasje. Ne nuk e shohim femrën si krijesë për të ecur një rrugë të gjatë me të. Apo të krijohet një marrëdhënie shok. Por gjithmonë krijohet një marrëdhënie patriarkale. Dhe për pjesën e politikës, nuk jam dakord. Femra në politikë paragjykohet apo nuk lejohet të bëjë karrierë. Rastin më të fundit e ke, sa ministre femra ke aktual dhe asnjëra nuk guxon të thotë mendimin e saj, por thotë mendimin e liderit. Kjo ndodhë në gjitha partitë në përgjithësi. Duhet i shkosh linjës së partisë në përgjithësi. Justifikohen me këtë mos dil jashtë linjës së partisë. Jo. Po edhe burrat e bëjnë, bile burrat nga njëherë bëjnë më keq se femrat. Do ishte gjëja më e mirë që femrat të dilte jashtë vijës së partisë.